pse duhet ta kaloni këtë fundvit me Tring? Sepse është platforma që shihet tuaja i kthen në programe televizive. Platforma satelitore. Platforma toksore. Dhe që të festojmë së bashku, vim këtë fundvit me një super ofertë. Deri në 30% ulje. Abonim 12 mujor satelitor Tring nga 16.900 lek në 14.500 lek. Aparati satelitor High Definition Tring nga 8.900 lek në 6.500 lek. Abonim 12 mujor toksor Tring nga 10.900 lek në 8.900 lek. Aparati toksor High Definition Tring nga 6.900 lek në 4.900 lek. Është fest, të gjithë buzëqeshin. Me Tring.